11 tetor 1998, 11 tetor 2018. Mbushen të tejnte plot 20 vjet nga lindja e televizionit sot shtat. Në këtë ditëlindje parakalojnë sfida, përpjekje, sakrifica, emocion dhe shumë dashuri për punën që të ofron ekrani televiziv. Natyrshëm, në këtë 20 vjetor parakalojnë edhe shumë imazhe: gazetar, kameraman, teknik, montazhier, inxhinier, specialist IT-e, mijëra kilometër filmime, emisione speciale, intervista ekskluzive, brende që shenjojnë një punë të palodhur në grindën e talentit brenda tyre. Politika ka qenë pjesë e këtij televizioni, por pamundur të censurojë mendimin e lirë dhe shprehjen e botëkuptimit. Dhjetra fushata vendore e qendrore, deputetë të majtë të djathtë, kryebashkiak të ndryshëm, e kanë bërë sot shtat shtëpinë e programeve të tyre elektorale. Ish të burgosurit politik dhe krenaria, i ndjerë i Zoti Feridon Fezollari, kanë qenë një zë edhe më i fortë në televizionin sot shtat për të prezantuar problemet, hallet dhe gëzimet që ata mbartnin. Spektaklet të drejtë për drejta dhe qendra e qytetit janë transmetuar live në maratona të shumë llojshme televizive. Lojrat jo vetëm kanë argëtuar banorët e qarkut të Korçës, por ju kanë dhënë atyre mundësinë që të fitojnë shumë dhurata të sponsorizuara nga televizioni sot shtat dhe bashkëpunëtorë të tjerë. Kontratat të nënshkruara me të drejta të plota transmetimi, me VOA, me Deutsche Welle, filma shqiptarë dhe tuaj, serial, telenovela, kanë qenë dhe do t'jenë pjesë e ekranit të televizionit sot shtat, edhe në linjë të transmetimeve tona për ballë publikut që na ndjek dhe na beson. Sot ne dim të themi me krenari që uritëm, jemi 20 vjeçar, më të mirë dhe më të fort në tregun mediatik. Veç transmetimeve non-stop, ne jemi tani po non-stop në webin ton www.sotshtat.al, si dhe në YouTube, Facebook e Twitter, sepse edhe televizioni Sot Shtat është sfidë e tregut mediatik shqiptar.